Ku është shpirti i babës? Ku je, mo Si ka baba? Ku je? Mirë. Ku je? Mirë, mirë. Tu lexu, ha? Po, po, tu lexu. Bravo të Tu qoftë. lexu, Bravo tu të qoftë, lexu. shpirti i babës. Ulu aty. Ulu se ma ke bo qefin, ma ke bo zemrën mal, ma ke bo. Bravo të qoftë. Kështu me babin. Ti duhet gjash gjithmonë ka njerëzit tonë, ka njerëzit e babës. Po. Pa ndej kom gja unë, o ba. Pa ndej kom. Se ato të nënës asnjëherë, ti e di mo. Pa shkollë, pa faqezezë, faqezezë. Po s'kemi një gjë? Hiç, Mirë? Tu mësu. Mirë shumë. Po. Me notat mirë ke shku. Mirë, mirë. Bravo, bravo, bravo të qoftë. Lum. Ti të shti. Ça ke qef ti të bëhesh, masi të marrësh shkollën? Kur të marrë shkollën? He, po polic o ba. Qafsh mo. Po, po. Polic? O, Polic. po, jo, baba ti. Kom gjatë ty, mo. Ke gja këtë punë, Po, o po. shpirti i babës. Bravo, bravo të qoftë. Po që të bëhesh polic me babën, duhet studiosh shumë. Po. Duhet të jesh shumë i vëmendshëm. Po si? S'ka, polici neshet me lloj problemesh. E kupton? Sa dalësh rruga atë, dalë lloj problemesh si te s'më jap shkalla si herë. Kur të ha? S'ka, është punë më më e vështirë. Duhet të jesh shumë i mençur, duhet të jesh inteligjent. Unë për shembull se si të thuash si u bona polic unë. Po, si u bone vërtet se? Që, që të të baba aty. Unë isha shumë i zgjut. Po. Shefte fillimisht e do drejt, Po. e fillova si hajdut. Hajdut. Do me thonë, u sprovova, aty u kalita unë, si e mora këtë formë. A kupton? Bëheshte një pazar afër shtëpisë tonë. Unë shkosha për ditë aty. E nesha bo të të shet, të të shkretet, unë fap merrsha fiq, merrsha domate, merrsha një patate, një gjë, një rrush, a më kupto? E një afusha, sprinton, iksha. Me nuk kishte birë none se më kapte ma. Ja, ma. E mori vesh baba ne po më rritë tu marrë për mrapa tu më pa mu. Merr vesh? Vite baba tu më pa, e shefta i sprintin tim. Opa, më tha, a, tha, ki shumë, tha, ka dhona të mira shumë. Po si, e ne, si thu ti, tha, baba më theri moj ditë, tha, hajde këtu ke baba. Po. Ha, pa, unë u trema me thonë drejtë. Pse e kishte marrë vesh, ha? Pa, e më shefte vetë, tu vje, dy, tre herë më ka pa, tu vje. Më vesh? Po? Zgjë këtu me babën. Ti je djalë shumë i zoti, je djalë i mençëm, je djalë i zgjut, e ne tha mbi gjitha të tesa hik shumë tha, do me thonë vrapo shumë, Po. je i shpejt. Baba tha të kum çu shkollë policisë. Pa. U knaqa. Po pse o babë, thash. Po tha je shumë i zgjut, e ne ke vrap shumë, tha. E, vërtet. E si përfundim, pranun forcat e Ministrisë e Rendit, aty. Si përfundim, unë u bëna polic, i respektu, i neru prej gjithëve, kupto, kur kaloj unë ma, ti e di mo, e ke provu vetë. Një qeta njëri, një qeta tjetri, si shkove njëri, si shkove jashtë. Është, është respekt i jashtëzakonshëm. O ba, po, masi u bone polic. No. Ke vjedh mo? Jo, të shti unë. Detyra jonë është kjo si na të kapim hajdutin, a më kupton? Rëndësi ka si unë i kum kalu vetë ato gjëna, a kupton, e kap atje tak, fare, a be bre. Po pra ne të më. E ne të shti, po pa të them që ti mos ju daj leximit asnjëherë, e ne dile bë vrap. Vrapit mos ju daj. Po. Ashtë. Tento si kur të vjedhish në gjë, bë fjalë sikur se ik ma fort, ik ma shpejt, a kupton? Ashtë. Polici duhet studioje, polici duhet jetë shumë inteligjent. Po si, se kemi në ke forcat tona të rendit, ka polici janë fut me miq, nuk, ata janë, shatë sa monde, faqezez, faqezez. Si janë policë të mirë, o ba? Si janë polici? E di si janë? Si janë, Që ka si? thënë baba? Faqezez. Po po them jam të maru krejt, s'mori vesh Ah. këtu punë, që? Na. Dru, më, dru. O ba, Ha. bi dera. Më lujtë se ha vetë. Ha.